Dron jet gruaja e numrit 2 të Partisë Komuniste. Eveja Eysni Kapos, numri 2 i Partisë Komuniste, Vito Kapo, ka ndruar jetë në moshën 97 vjeçare. Në momentet e fundit të jetës ishte pranë familjarëve të saj në Tiranë. Kapo ka qenë ish ministre e industrisë së lehtë, ish kryetare bashkimit të grave para viteve 90. Ajo lindi në Nivan, Zagorie. Vito Kapo u lind në 9 nëntor 1922 në Nivan të Zagorisë, Gjirokastër. Është bija e doktor Stathi Kondit dhe Krisanthis, motore Piro Alqiu dhe Tanës. Në vitin 1941 mbaroi Institutin Femnor Nana Mbretnesh të Tiranës. Në vitet 1942-1943 ra në kontakt me grupet komuniste dhe u bë pjesë e grupit komunist të Shkodrës. Në shkurt maj 1942 shërbeu si mësuese në fshatin e lindjes. Gjatë luftës u ndodh në Nivan, Konispol dhe Përmet. Në vitin 1943-44 që antare sekretare organizative e Komitetit Rajonal të Partisë Komuniste për Gjirokastrën. Në korik nëntor 1924 punoi si sekretare Enver Hoxhës pranë shtabit të përgjithshëm në Helmës dhe Odri Çan. Në nëntor të 1924-s gjerë në maj të 1925-s që në Komitetin Qendror të Partisë Komuniste dhe ngarkuar me Bashkimin e Grave Antifashiste Shqiptare. Pas marjes së fuqisë komunistëve në korik të 45-ës, gjerë në maj të 46-ës, punoi atashe shtypi në legatën shqiptare në Beograd, ku i shoqi shërbeu si ambasador. Më vonë u emërua drejtoreshe arsimit të lartë dhe për një kohë shumë të gjatë ka drejtuar Bashkimin e Grave të Shqipërisë. Në 1960-1965 ndoqi fakultetin histori filologjisë.